Gregrama infektuar me koronavirus, djali kryeministrit e konfirmon vet lajmin dhe tregon periudhën e vështirë. Me anë të një postimi në rritin social, djali kryeministrit Edi Rama ka njoftuar se ka kaluar një periudhë të vështirë kohë të fundit. Gregrama bën të ditur se ka fituar betejën me koronavirusin. Ai ka shprehur falënderimin për mjekët e sanatoriumit. Greg shkruan po ashtu se pas analizave të trajtimit në spital dhe shtëpi, ndjehet shumë mirë si fizikisht ashtu dhe mendërisht. Një falënderim mjekëve që u kujdesën për mua dhe mbi të gjitha respekt për mjekët dhe infermierët e sanatoriumit. Ndjej detyrimin t'ju shpreh publikisht në kushtet kur realisht po punojnë në një stres të paparë dhe çfarë nuk po detyrohen të dëgjojnë. Për fat të mirë, pas analizave që morën në spital dhe trajtimit që mora në shtëpi, ndjehem shumë mirë fizikisht dhe mendërisht. U desh kjo që të më rritej akoma më tepër respekti dhe besimi tek ata të cilët ndodhen në çdo orë e minutë në vijnë e parë të zjarrit në këtë luftë. Uroj të shkuara dhe shërim sa më të shpejt gjithë atyre që po përballen me këtë virus të pabes, shkruan Greg Rama.